Spak ka kërkuar dënimin me 11 vite burg për Ramazan Rajen, i akuzuar për krimin e kushteve për vrasjen e ish prokurorit Arjan Ndoj. Glidona Daci në këto momenti na jep më shumë detaje mbi atë që ndodhi në seancë. Glidona, çfarë ndodhi në këtë seancë të sotme dhe çfarë pretenduan palët? Përshëndetje Anjola, në fakt në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ishte sot seanca e parë, sa i takon 5 personave të cilët kanë zgjedhur të shkojnë me procedurën e gjykimit të shkurtuar, sa i takon veprat penale të sigurimit të kushteve për të kryer vrasjen e ish prokurorit Arjan Ndoj dhe një tjetër personazhi në qytetin e Durrësit Aleksander Lau, njëri ndryshe si Rumi i Suksit, sipas hetimeve që ka kryer prokuroria posaçme bazuar dhe në komunikimet e aplikacionit të koduar Sky ECC, ka zbuluar pikërisht se 5 persona të cilët u përballën gjatë ditës së sotme me gjykatën Ramazan Raja, Bashki Magjia, Gent Ndërjaku, Endrit Sinan dhe Julian Pietri, për para atentatit të ndodhur në 1 nëntor të 2019-ës, kanë siguruar kushtet dhe materialet për të kryer vrasjen. Organizimi dhe planifikimi i atentatit ndaj prokurorit Arjan Ndoj dhe Aleksander Laos kanë nisur që në gusht të 2019-ës, kanë tentuar të bëjnë një atentat në shtator, por ka dështuar për shkak se ekzekutori, i cili tashmë është dënuar me burgim të përjetshëm me Arjan Raja, ka mbetur në trafik dhe nuk ka mundur dot që të shkojë në vendin pikërisht ku po të me automjetin e tij prokurori, ish prokurori Durrësit Arjan Ndoj dhe miku i tij Aleksander Lau dhe më pas ngjarjes së ndodhur në 1 nëntor të 2019-s, aty ku ish prokurori u plagos dhe Aleksander Lau po ashtu dhe fatkeqësisht humbi jetën një javë më vonë në spital Andi Maloku. Këta persona në bashkëpunim dhe në organizimin e personit i cili dyshohet nga prokuroria posaçme si financuesi dhe po ashtu Julian Meçe në rolin e organizatorit, Plarin Dervishi dhe Julian Meçe, të cilët janë ndar procedimin dhe po do vijojnë me procedurën e gjykimit të zakonshëm ku seanca për ta do të jetë ditën e nesërme në orën 13:00, pritet të paktën sipas prokurorisë së posaçme. Edhe pas atentatit të ndodhur në 1 nëntor të 2019-s, ata kanë përsërisht organizimin për të bërë eliminimin e ish prokurorit Ndoj, Arben Mërkurit, i cili u vra në vitin 2022, Genci Malokut, babai të Andi Malokut, pasi ky i fundit kërkonte informacione dhe kërkonte të mblidhte prova dhe fakte për personat të cilët i kishin vrarë djalin vetëm 24 vjeç dhe ai u vra gabimisht në atentat duke qenë se ishte thjesht shoferi i ish prokurorit dhe për këtë arsye prokuroria posaçme kërkoi edhe dënimin më të rënd për sa i përket Ramazan Rajës, duke qenë se në bazë të komunikimeve në aplikacionin e koduar Sky ECC, ai akuzohet jo vetëm për sigurim kushtesh për të kryer vrasjen e disa personave, por nga ana tjetër akuzohet edhe sa i takon shpërthimit me eksploziv të hotel Victoria në kryeqytetin ndodhur gjatë vitit 2020 dhe po ashtu nga ana tjetër gjatë momentit të arrestimit Ramazan Rajës u gjet edhe një pistolet pa leje dhe për këtë arsye prokuroria ka kërkuar për të edhe dënimin më të rënd. Prokuroria posaçme kërkoi për Ramazan Rajë 11 vite burgim, por për shkak të gjykimit të shkurtuar shkon në 7 vite e 4 muaj burgim, po ashtu për Gentin Ndërjakun që ka bashkëpunuar me Ramazan Rajën për vendosjen e eksplozivit tek Hotel Victoria ka kërkuar 9 vite burgim dhe në përfundim të me gjykim të shkurtuar spa kërkon 6 vite burg, për Bashkim Haxhian 8 vite burgim me gjykim të shkurtuar 5 vite e 4 muaj, Endrit Sinani 7 vite 6 muaj burgim dhe në përfundim 5 vite burg, Julian Pietri 37 vite 6 muaj dhe përfundimisht 5 vite burgim. Për të 5 këta persona, Prokuroria posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar i kërkoi gjykatës që ata të vuajnë dënimin në një burg të sigurisë së lartë, ndërkohë që nga ana tjetër pritet që në seancën e radhës së cilës u përcaktua në datën 2 tetor në orën 9, këta të jetë radha avokatëve mbrojtës, të cilët do të paraqesin konkluzionet e tyre sa i takon kësaj çështje. Ishte një seancë e cila u mbyll dhe të themi ishin procedura të përshpejtuara, duke qenë se prokuroria posaçme e kishte bërë gati konkluzionet e saj përfundimtare, duke qenë se të pandehurit kishin kërkuar që në seancën paraprake gjykimin e tyre me procedura të gjykimit të shkurtuar, çka do thotë në rast sa do të shpallen fajtor nga ana gjykatës ju ulet automatikisht 1/3 e dënimit dhe për këtë arsye prokuroria Danxholi, i cili drejton hetimet në lidhje me këtë çështje, kishte ardhur me konkluzionet përfundimtare të bëra gati, duke mbyllur le të themi edhe një fazë të mirë sa i takon kësaj çështje, ndërkohë që do të shohim se si do shkojë procesi gjyqësor në ngarkim të atij që akuzohet si financues dhe organizatorit Julian Meçes dhe Plaren Dervishet, persona të cilat do të përballen me gjykimin, ndërkohë që kemi edhe personin tjetër i cili është identifikuar tashmë si ekzekutor bashkëpunim me Redian Rajën, i cili është dënuar me burgim të përjetshëm nga ana e gjykatave të posaçme me vendim të formës së prerë, Bledar Polavia, i cili sipas informacioneve që ka prirë posaçme ndodhet në Dubai dhe nuk ndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe nuk është bërë mundur arrestimi dhe sjellja e tij për të përballur me drejtësi, ndërkohë që nga ana tjetër kemi edhe persona të tjerë të cilët janë të përfshirë në këtë çështje për kryesisht në rolet e sigurimit të kushteve dhe materialeve për të kryer vrasje. Po Anjola. Glidona, ti e the që do të jetë seanca e radhës që do të dëgjohen dhe pretendimet e palës mbrojtëse, megjithatë deri tani nga çfarë është artikuluar, cilat kanë qenë pretendimet e palës mbrojtëse?
Të paktën në një moment Ramazan Raja u ngrit dhe foli sa i takon kësaj çështje, duke pretenduar nëse janë marrë pamjet e kamerave të sigurisë lokale kur është bërë arrestimi i tij, sepse ai pretendon që pistoleta nuk ka qenë e tij, por do të shohim në bazë të akteve ekspertimeve që janë kryer dhe në bazë të provave dhe fakteve kundërshtuese që do të sjellin në seancën e radhës, nëse do të arritë të bindi gjykatën që pistoleta të cilën ai e mbante nuk ka qenë e tij. Të paktën ky ka qenë pretendimi, edhe pse ata kanë pretenduar se nuk kanë pasur lidhje në momentet e para me verbat penale të cilët janë bon për krye posaçme për sigurimin e kushteve dhe materialeve për të kryer vrasjen, ndërkohë që në le të themi në kërkesën për caktim të masave të sigurimit që Klan News disponon të plot, janë të zbardhur edhe komunikimet në aplikacionin Sky ku këto persona organizohen për të bërë të mundur ekzekutimin e ish prokurorit Arjan Doj dhe Aleksandër Laz për llogaritë të Plaren Dervishajt, ndërkohë që nga ana tjetër ka dhe diskutime dhe debate mes tyre, sepse një nga atentatet cili pritet të zhvillohet të paktën sipas komunikimeve në aplikacionin Sky në fund të shtatorit të 2019-s ka dështuar pikërisht se njëri nga ekzekutorët dhe konkretisht në rastin konkret Ridian Raja nuk ka mundur që të shkojë në kohë për të kryer atentatin, edhe pse personat të cilët ishin vënë në ndjekje të dy personave që mund të ekzekutoheshin kishin dhënë informacione të sakta për lëvizjet e tyre. Por për shkak të qarkullimit në autostradën Tiranë-Durrës, Redian Raja nuk ka arritur në kohë dhe ata kanë mundur ta shmangin këtë atentat dhe nuk është realizuar. Ndërkohë që më pas, pasi ka ndodhur ngjarja në nëntorit të 2019-s, ka pasur edhe informacione të tjera ku janë shkuar, janë dërguar nëpërmjet komunikimeve që janë zhvilluar mes personave të martë zyrtarisht të pandehur, edhe shkëmbime të fotografive për të bërë të mundur identifikimin e personave të cilën ata kërkonin të eliminonin, dhe gjithashtu nga ana tjetër edhe dërgimin e mesazheve në drejtim të ish prokurorit Arjan Doj dhe Aleksandër Laos se kush fshihet pas kësaj ngjarje. Lidona, faleminderit për të gjitha detajet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë.